Përshëndetje sërish nga studio e emisionit Pressing. Lidha demokratike e Kosovës është përcaktuar që mandatari saj për formimin e qeverisë së re të jetë Abdullah Hoti, ish ministri i financave, nënkryetari i komunës së Prishtinës dhe profesor universitar. Partia më e vjetër në Kosovë po përpiqet të krijojë shumicën e re parlamentare bashkë me AK-n, Nismën dhe minoritetet. Disa ditë pasi rrëzoi qeverinë e Albin Kurtit, pjesë e së cilës ishte edhe vetë. Por kur do të votohet qeveria e re, a ka gjasë gjykata kushtetuese ta kontestojë formimin e saj, e mbi gjitha, si do të menaxhohet tranzicioni i transferimit të pushtetit. Për diskutuar për këtë çështje sonte me ne në Pressing do të jetë për një intervistë jo as të gjatë zoti Abdullah Hoti, bashkë me mua është edhe kolegu Berat Buzhala. Zoti Hoti, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Zoti Hoti, pra sot Lidhja Demokratike ju ka nominuar juve, po themi kryesia, nuk e di nëse u bë zyrtare ende edhe prej këshillit të përgjithshëm, meqense ai edhe këshilli duhet më dhon përgjigjen, përqimin e për kandidaturën tuj, po kryesia pra me, si që duket, pra si që thonë, me një konsenzus të plot, apo jo? Po, pas një diskutime që kemi për brenda kryesis, jemi pajtu që të ecim për para kështu, tash ky nominimi imi shkon në këshillin e përgjithshëm të LDK-s dhe besoj që nesër mund të finalizohet. Pra ashtu parashit që... Si pas statutit të LDK-s, kryesia, ja propozon këshillit përgjithshëm kandidatin për kryeministën nga ratë e LDK-s. Ishte votim unanim, u votu kandidatura ju, pse u përcaktu LDK-ja për ju, ose mbi çfarë kritere ju e kërkonit ju si LDK njeriu që do të jetë mandatar për formimin e një qeverie të re në këtë situatë? Ne tash se si kemi ardhë deri këtu, kemi diskutuar edhe herave tjera në këtë studio. Kem pas këto javë të fundit diskutime të gjëra brenda partisë. Normalisht për neve kryetari i partisë ka qenë personi kyç në këtë proces që ka menaxhu gjithë procesin deri te arritja e këtij konsenzusi. Unë jam njëri nga emrat e mundshëm që LDK ka për kryeministër, njerëz të profileve të mira edhe profesionale edhe politike me bagazh politik, akademik, profesional, njerëz me kredibilitet të provuar, besoj, po në mesin atyre u përcaktum që kësaj radhe të marrën besimin e LDK-s për të dhe qeverinë e arshme të Republikës Kosovës. Pra kjo është procesi, ta shpresim që të finalizohet në këshillën e përgjithshëm, ndërkohë po punoj me partnerët e tjerë të mundshëm të koalicionit që njërë që sa më parë të finalizoj marrëveshjet edhe të lëvizim për para, ka një disponim të mirë edhe tek partnerët me cilët ne kemi bisedu deri më tash, edhe unë jam me plot besim që do të arrim të finalizojmë shpejt marrëveshjet e koalicionit me secilin prej këtyre partnerëve, mbi bazën e disa parimeve që ne veç i kemi vendosur. Cilat janë ato parime, zoti Hoti? Për mbi cilat nuk lëshoni pe ju si bartës i qeverisë? Po, e para, ne jemi parti e qendrës gjatë. Ne kemi një program shumë të pasur të zhvillimit ekonomik, edhe tash në situatën në cilën ne gjendemi me pandemi, edhe pas kësaj me njëherë, pjesa e zhvillimit ekonomik do jetë qendësore. Edhe jemi duke kërku mbështetje për atë pjesë për programin tonë ekonomik, dhe në këtë qeveri, në fakt, programi LDK-s do jetë qendror, normalisht me inputë që vinë edhe prej partive tjera, po objektiva tona në këtë qeveri do jenë sigurisht luftimi i pandemisë, edhe shpresoj që për dy tri javë të ardhme ne ta përmbyllim spaku këtë fazën që është më emergjente, edhe mandej të kujdesemi deri në eliminim të plotë të kësaj, e para, e dyta mandej të koncentrohemi në njërim e këmbje ekonomike, dhe unë këtu në bas të kretë analizave që e kemi bënë dy tri javë të fundit, edhe me eksperton edhe përvojnë ndërkombëtare, duket që do jetë çështja kryesore me cilën do të përballet qeveria. A do të hiqet taksa edhe reciprociteti apo si do të proceduohet në çet pik e cila mbetet thënë për akilit që dy qeveri? Taksa është hequr tani më. Problemi është se është hequr pa përfituar asgjë. Kosova pa një falëndrim bile të partnerëve tanë ndërkombëtar, sepse u ndjek një rrugë ashtu si u ndjek. Po çfarë do të heq që më kënaqë partnerët ndërkombëtar? Po çka do të bëjë? Pasi tani më është hequr, janë vendosë disa masa gjysmake të reciprocitetit, të cilat do të hiqem në koordinim me partnerët tanë ndërkombëtar.
ashtu si e kam thënë, çka përfiton tek sa Kosova zotëti. Në këtë studio është as tarifa dhe as masat e reciprocitetit nuk i shërbejnë shtetit të Kosovës nëse nuk e kanë mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar. Ne dëshojmë të japim mundësi dialogut. Kjo na është kërkuar nga partnerët ndërkombëtar që punojmë bashkë të mos vendoset as taks, as reciprocitet, por bashkë me partnerët ndërkombëtar punojmë që të avancojmë në procesin e dialogut. Dhe nëse këto nuk kanë sukses, ne mandej do i kthehemi masave të reciprocitetit, por atëherë me mbështetje të partnerëve tanë ndërkombëtar. Do të thotë kjo do të ndodhë në mbledhjen e parë të qeverisë. Në mbledhjet e para të qeverisë. Në fillim të mandatit të qeverisë. Pra, vetëvendosja, zoti Kurti thotë se ky është nënshtrim. Pra, nëse e heqim reciprocitetin me njëherë pa kushte, pa pra vetëm me vendim qeveria që të heqet reciprociteti. Hajde, nuk po nënshtrohemi. Pra, ka vendosë këtë qeveri tek masat e reciprocitetit. Çfarë bëhet fjalë dhe pse është aq problematik ai vendim? Janë 2-3 masat e reciprocitetit të pa studiuara sa duhet. Që nuk bëhet fjalë për reciprocitet plot, jo, fakt, politikë ekonomike, jo, bëhet fjalë për disa masa. Plus është që nuk është menduar reciprociteti të jep me vendime qeverisë, por janë ligjet përkatëse. Edhe ne kreç ka çfarë duhet bëjmë është të zbatojmë ato ligje përkatëse në sektorë të ndryshëm. Edhe televizia lirë e qytetarëve, edhe tek transporti i mallrave, edhe tek dokumentacioni në fushën e arsimit, të certifikata të ndryshme etj etj. Kreç këto janë çështje të cilat ne duhet të adresojmë, por do t'i bëjmë bashkë me partnerët tanë ndërkombëtar. Kjo është nuk është çasti i sodit. Ju dini që këtë çast e kemi pas edhe përpara se me formu koalicioni, marrveshja me vetëvendosjen edhe më herët, edhe kur kemi filluar bashkëqeverisin me vetëvendosjen, kjo ka qenë çasja jonë, pas koordinimit edhe diskutimit intenziv që kemi pas me partnerët ndërkombëtar. Mirë, vjen te marrveshja, pra që po tentohet të bëhet pra me AK-n edhe Nismin. A mundim na tregu pra për çfarë po diskutohet konkretisht, edhe si do duket ajo qeveri cilën pra ju do ta udhëheqni në një koalicion të tillë LDK, AK, Nisma, minoritetet. Tash rendi gjerë është ministrive etj etj. Pra, a mundim na tregu detajet se si do të jetë pra kjo qeveri? E para me cilën jemi dakordu me partnerët kryesorë, me AK-n, me Nismën, me AK-n, është sa i përket parimeve të qeverisjes. E para, pra si që thashë, është luftimi i pandemisë, adresimi që është tive të rimëkembjes ekonomike, sepse do kemi një rënje ekonomike të pa precedent, që minimum do jetë 5%, që do të ndikojnë veçanti njerëzit me të ardhura tulta. E treta dojnë qështja dialogut. Do të marrë për si për këtë qështje dhe do të avancoj bashkë me partnerët të tanë ndërkombëtarë. Këthimi, rikëthimi i mitësive të dëmtuara me shëbad në veçanti. Edhe gjatë gjithë këti procesi, luftimi i pa kompromis, i korupcionit. Në qëfar formë, zotë Juti, sepse nëse pra skepticizmi ma i mamë dhe i kësaj qeveri është saksisht në këtë pikë. Pra ju keni qenë maherët, ka qenë PDK-ja, tash është në pozitë dhe PDK-ja, mirë po AK-ja Nisma, kanë një hijet keqe në opinion, përshka këtë kalumës të ne, përshka këtë burdeve, mbi popullimeve, të punësimeve, në burde politike, pra, a ka kredibilitet kjo qeveri që një mend mundet me vazhdu ato që e fillut me bon këtë qeveri? Tash në lejoni pa kohë dhe do tashemi. Fillimi ka me qenë i mjë qysh në fazën e partë të themelimit të qeverisë me figurat reja, që kanë bagaj sigurisht politik, po që kanë bagaj profesional dhe mbi gjitha që nuk kanë pas dhe asë nuk kanë problem me liqë në asë mua. Për këto du të kërkoni edhe mrena LDK-s edhe tek partnerët tuj? Këto kemi vendosë si standart mrena LDK-s, e kemi kërku tek partnerë dhe mirë është që jenë pajtu partnerë që ne të levizin në këtë me këto parime, pra me këto parime qeverisës që i përmenda ma herët, edhe saj përket... Qëfar në nënkupton për figurë pasër, që mos me banalizu, që do të ketë vëdëm, që do të ketë akt akuz, që do të jetë i dënum, që s'ka qeni dënuar, që s'ka pas akt akuz, që nuk është në proces të hetimeve, persona që kanë pranushmëri në opinion, edhe në aspektin profesional. Sigurisht është diskrecion i partive politike, kuadrët qeverisë që
i propozojnë emrat, po mu vje mirë që është arritur një dakordim mes liderëve të partive politike që kjo të jetë formula mbi cilën ne ndërtojmë. Një pyetje edhe që e kalum ato, a keni biseduar me OK-n rreth reciprocitetit dhe toksës? Aja ka qenë një, si më thonë, pika kryesore e OK-s, aja ka vu toksën, cilë është qëndrimi i OK-s tash në këtë qeveri? Qëndrimi i tyre është kjo që thash më herët. Pra jeni pajtuar këtë çështje me OK-n. Qeverin do ta udhëheq LDK, qeverin do ta udhëheq unë dhe kjo është çështja që do ta kemi dhe kemi mbështetje të plotë partnerëve. Pra edhe për çështjen e reciprocitetit. Edhe për taksën, edhe për reciprocitet. Sa ministri do të jenë, do të shtohen apo do të mbetë ky numër? Orientimi jon është që ti mbajmë këtë numër të ministrive, 15 ministri. Ta shohim në nesër pas nesër në diskutime që sepse nesër do të fillojmë këtë fazën e diskutimeve për përgjegjësitë që do i kemi secili prej partnerëve të koalicionit brenda. Pra do të tentojmë që ti mbajmë këto 15 ministri, do shohim nëse ka nevojë në i riorganizim, varsish edhe prej interesimeve që kanë partnerët e koalicionit, po unë jam duke insistu dhe duke që ka mirë kuptim që të mbajmë këtë qeveri, dhe me njerë pas i temelohet qeveria, ti kthejmë i ligjit për qeverin, ku përfundimisht këto që është i vendosën në ligjit, dhe nuk ka më diskresion kur dhe herë që formohen qeveri treja për të... Ashtë të vërtet që do t'jemi 4 zëvëndshkrim ministra? Nuk është diskutuar në këtë nivel ende. Ato që jemi dakorduar deri tash është për parimet e qeverisjes, siç e përmenda pandemia, rimëkëmbja ekonomike, adresimi i çështjes së dialogut, sepse kjo në mas të madhe do jetë qeveri e dialogut. Po, saksisht e dialogut, zotë Hoti, pra e kemi dëgjuar kryeministrin në largim, zotin Albin Kurti, pra e kemi dëgjuar edhe në një konferencë për shtypin ndërkombëtare, ku ka deklaruar që amerikanët marrëzuan qeverinë për shkak se po ngutëshin për një marrëveshje. Ju si kryeministër, pra ju kemi pyetë edhe kur s'keni qenë kandidat, tash jeni kandidat për kryeministër, cile është vijat e kuqe t'juja, t'LDK-s, për dialogun, për marrëveshjen finale me Serbinë? Vijat e kuqe tona janë ato që janë miratur në platformën e LDK-s të nëntorit 2018, nëse kujtohet. Edhe tash së fundi, ne, grupi jonë parlamentar, në njërën prej seancave, për parësën të votohet mocioni mosbesimit, e ka propozuar një rezolutë 3, që është në atë në kuvend, për dialogun. E ka rikonfirmu atë që e thotë akgjukimi i gjykatës kushtetuese në vitin 2019 lidhur me ligjin për dialog. Që dialogu u dheqen nga kryeministri edhe në parimet tjera që e në atë rezolutë edhe njëherë, edhe pse thot qartë në kushtetutë, në atë rezolutë edhe njëherë kemi shprejur vullnetin tonë politikë që për çështje të integritetit territorial, të sovranitetit, të shkëmbimit të territorëve nuk bisedohet. Pra këtu janë vijat e kuqe tona, janë kushtetuta. Gjatë gjithë kohës ne jemi mundu me bind ish partnerit në qeverisje që hajde merë përsi për këtë proces, kushtetuta është e qartë, akgjykimi i gjykatës kushtetuese është i qartë, ja dhe rezoluta e miratuar në kuvent, por që s'ka pasë gatishmëri. Tani kjo është në i takon së... I kemi po dy qëndrime t'juja, zotë Hoti, dhe të kujtim shalës, kontradiktore që po përdorën edhe prej kundërshtarëve t'juj politikë. Ju keni thonë që Albin Kurti ka qenë i ftuar në shtëpinë e bardhë, bashkë me ju me marrë pjesë. Kujtim shalëa ka deklaru që shtëpia bardhë në kanë thonë që na nuk mujna me vazhdu me zotin Kurti takimet. Pra, cila është e vërteta rrëth kësaj? E vërteta rrëth kësaj është që pritjet e partnerve tonë në fillim të qeverisë kanë qenë të larta, si dy parti me një marrëveshje të qartë të koalicionit, edhe në veçanti relacionet që ne si LDK kemi pas me këta partner, anë që qeveria do tjetë partner kredibil në këtë proces. Dhe normalisht dialogu të udhëheqet nga kryeministri. Dhe ka pas ftesë kryeministri për të marë pjesë në takimet që i kemi diskutuar edhe në këtë tavolinë. Tani, arsyet që i ka nxjerrë kryeministrin në detyrë, i dinajë. Edhe kemi arë në pikën kur ne kemi pas refuzim pasaj të administratës amerikane për të bashkëpunu me tutje me këtë... Pra, e vërtetë është që fillimisht ka pas ftesë, pasaj ka pas rezervë të administratës amerikane. Edhe ne e kemi bëtë qartë, edhe unë personalisht në takime, po edhe kryetari Mustafa në takime që kemi pas të ngushta,
për këtë çështje, ja kemi bërë çarçe, nuk mund të vazhdohet në këtë rrugë, edhe është letër mbi bazën e kësaj është edhe letra fundit e kryetarit Mustafa, dërguar kryeministrin në detyrë, ku i thotë qartë që ne nuk mund të vazhdojmë në një qeveri e cila i prish raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe sapo të kaloj situata e pandemisë, ne do të largohemi nga ky koalicion, dhe më ndaj rrjedhën gjarit ashtu si që... Qka ndodhë nëse pra plani që thot kryeministri, plani Amerikanë është coptimi i Kosovës, pra thot nëse do të shkoja në shtëpinë e bardhat, jem pritshin thikat mbi harta. Do ta pranoni ju, pra edhe një herë një pyetje direkte, do ta pranoni një plan, pra çfarë do për që do të kishte pra korrigjimin e kufive, shkëmbimin e territorëve, ndarjen në pjesë të Kosovës? Asnjëherë. Dhe më vjen mirë mu që vetë zyrtarët e administratës amerikane, duket edhe në një intervistë që ju e keni zhvilluar nga media ju, nga televizioni ju, e kanë bërë qartë që nuk ka një plan tjetër, ata kanë thënë që është diskutuar. Ata kanë thënë që na nuk dim. Pra, mirë po skeptikët mendojnë se okay, ata se din, po ndoshta zoti Thaçi me zotin Vučić që din këtë plan. Tash ne mund të ngrisim lloj-lloj hipoteza. Po ju a do të qëndroni kryeministër me një plan të tillë, a do të merrni pjesë në planet të tilla? Pra, qoftë për korrigjim, sepse kjo korrigjimi pastaj mundet të mu interpretu në formë të lirë, pra korrigjim 10 kilometra te Ula Mitrovic. As korrigjim, as shkëmbim të territoreve, as një gjë që lidhet me këto terma. Vetëm sipas kushtetutës së Kosovës dhe sipas aktgjykimit të gjykatës kushtetuese. Cili do t'i prini dialogut, zoti Hoti, ju apo zoti Thaçi? Sipas vendimit të gjykatës kushtetuese, është qeveria, është kryeministri që e udhëheqë procesin e dialogut. Normalisht presidenti ka kompetencat e veta kushtetuese në këtë. Mirë, po ju do t'jeni bartës e dialogut. Sigurisht se kështu thot vendimi i gjykatës kushtetuese. Janë dy procese, më fal, dy procese paralele që po shkojnë rreth kësaj. Pra kemi shtëpinë e bardhë me zotin Grenadh, e kemi zotin Lajçak dhe zotin Borrell në anën tjetër. Kemi zotin Thaçi që nuk pajtohet me politikën evropiane, kemi zotin Kurti që nuk pajtohet me politikën amerikane. Ju si do ta trajtoni këtë dualizëm? Nuk besoj që mund ta trajtojmë si dualizëm. Ato që kemi pa në muajt e fundit, në vitin e fundit gati, një vit u bë një rol shumë të madh të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në këtë proces. Edhe këto atë kemi kërkuar. Ne jemi të... Po e kërkuam, po mani ku erdhë u të mbak. Dialogu do të ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian me rol të fuqishëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo është çësia që do të... Unë besoj që ka një proces të koordinimit dhe të konsultimeve në mes të BE-s dhe Washingtonit për këtë çështje. Edhe pse nuk duket kjo, zoti Huti, pra në sens, në aparencë duket ta zëm zoti Lajçak, i cili madje prej disa aktorëve politikë në Kosovës nuk u kap telefoni, më bisedu me të në anën tjetër administrata amerikane, ka pas kohë, ka zoti Grenell i ftën BE-n të thëshë vizat Kosovës, pra ka një farë lloj kakofonie këtu në mes të aktorëve kryesorë botënor rreth kësaj çështje. Prapë nuk e kisha qujtë kakofoni, më shumë në nivel strategjik ekziston një koordinim, pra që sa unë mund të them, pra që sa unë kam informata, po në javë të parë të qeverisë, ne do të informohemi në detale dhe do të kërkojmë atë koordinimin e nevojshëm që duhet jetë në mes të gjitha palëve, po them edhe njerë, ne vete kemi kërku dhe është mirë që ka vëmendje të shtuar të administratës amerikane në këtë proces, sepse dimë se si funksionon edhe birokracia e BE-s, nga njerë disa proceset më ta është e pamundshme të lëvizin për para. Pra një mbështetje të fuqishme amerikane. A pritni që të krijohet një ekip për negociator, apo besoni që dialogu duhet me shku pra në dialog krerë të institucionë? Si e mendoni ju, për shkak se zoti Kurti e ka pas një plan këtë ditë, pra që të bëhet një ekip më i gjon, pra me edhe me përfaqësues të partive politike etj. Tash, ai ekip që u propozu, mendoj që nuk është parimisht nuk është në rregull, sepse institucionet i kanë përgjegjësi të ndara. Sipas gjykatës kushtetuese, sipas aktgjykimit të gjykatës kushtetuese, dialogu në udhëheq kryeministri. Është përgjegjësi e qeverisë, dhe qeveria duhet të raportojë kuvendit. Pra nuk janë palë në nivel të njëjtë, në nivel të njëjtë, është një farë hierarki, është kuvendit dhe mandej është
Qeveria, kjo është kompetencë e qeverisë dhe qeveria duhet të siguroj transparencë plot dhe raportin plot kashi kuvendit. Dhe në anën tjetër është presidenti që i ka kompetencët e veta kushtetuese në këtë, proces. Pa atë që ne kemi si orientim është që kjo është, nuk është proces vetëm i qeverisë, asë vetëm i pozitës, është një proces që ju takon gjitha partive politike dhe për te partive politike. I takon shoqërisë civile, bizneseve, akademisë, medjave, gjithve. Këtë do t'a bëjmë. Të krijojmë një konsenzus sa më gjërë kur hyjmë në këtë proces, por përgjësinë do t'a morim ne, sepse prandaj e u dheqim qeverisë dhe unë jemi bindur që do të vendosim një standard të ri sa i përket transparencës në këtë proces. Fillimisht kashi kuvendit të Republikës Kosovës dhe kashi qytetarëve në përgjithësi. Kur prisni të filloj, pra, dialogu me qenë se aktualisht përballen pra me pandeminë? Me njëherë, sa po të kalojmë këtë fazën emergjente të pandeminë, sepse është jetike, është kyqe, është tepër e rëndësishme për konsolidimin e shtetësisë e Kosovës në arenën ndërkombëtare, që ne të tregojmë vullnet për të dialoguar. Unë nuk mund të parashikoj rezultatin përfundimtar, pa ato që mund të garantoj para partnerëve tanë, mendimin e gjithë antarëve të partnerëve që jemi brenda në qeveri, që ne kemi gatishmëri për të dialogu brenda kornizave që neve njep kushtetuta jonë. Okej, kalem të disa çështje tjera. Një prej kritika, pra, po këthejmë të kandidimi ju i, pra, një prej kritika që u bëhë është që ju nuk keni njeri ju me i votum, pra, se LDK-ja ka garu me një kandidatet tjetër, që tash, pra, disi, pra, po kontrabandohet vullneti i votuzve të LDK-s e tjere tjere. Cili është komenti ju i? Tash, ne jemi parti e qendrës djath, me struktura, me një demokraci të deleguar, edhe me një statut të partisë që është plotësisht në përputhje me statutet e partive popullore evropiane. Pra jemi parti demokratike në kuptimin e plot fjalës, pa asnjë mundësi që kushdo brenda partisë, prej kryetarit të partisë e gjithë tjerëve të ketë ndoj autoritet më të madh se sa ja jep statuti i partisë edhe pozita në cilën është. Është marrë një vendim, besoj duke i vlerësu disa kandidatura dhe është thjesht diskutimi tek emrim për mua vlerësim, sigurisht. Unë nuk jam sot në politikë, kam 15 vite aktivitet aktiv. Nga viti 2006, kur jam kthyer nga studimet e doktoratës, më një herë si këshilltar në Ministrinë e Arsimit, kur ka pas LDK Ministrinë e Arsimit atëherë, mandej në Komunë të Prishtinës, mandej në Ministri të Financave, në grup parlamentar, nga viti 2010 jam antar i kryesisë së LDK-s. Pra, është vlerësim që kanë bërë të gjithë kolektimi në kryesi, kryetarët e degëve dhe tjerë të përfshirën këtë proces, ndaj meje dhe ndaj aktivitetet që unë kam pas tashë 15 vite në LDK. Po them edhe njerë, janë 4-5 emra, ose dhe më shumë në LDK që këtë punë do kishin kry, sikur që e kryu, ndoshta dhe më mirë se sa. Po së është emri kryesor, nuk është emri kryesor në kuptimin që e i fushatës të fundit, pra zonja Vjosa Osmani. Dhe këtu jenë zakonisht shigjetat kryesore, pra, që drejtohen ndaj lidhjes demokratike të Kosovës. Që ka garu me zonja Vjosa Osmani, tash ajo nuk është loj. Tash e kemi një situat tjetër, në realisht. Ne kemi pas një konsenzus të plot për zonjën Osmani në zgjedhjet e fundit. Kandidatura saj është mbështetur gjërësisht dhe është votuar gjërësisht edhe nga strukturat e lidhjes demokratike, nga elektorate që e ka votu LDK-n, por nuk arritëm të fitojmë zgjedhje. Tash jemi me një momentum tjetër, qëndrimi i zonjës Osmani është i qartë, e ka bët qartë edhe publikisht, edhe në brenda strukturave të LDK-s, edhe vlerësimi jonë i kryesisë që ne tash televizim në këtë drejtje. A keni frikë, zoti Boti, për shkak se ka një paqartësi, pra për herë të parë po ndodh që po krijohet një qeveri e cila nuk do ta ketë pra të parin, atë
fituesin e zgjedhjeve, pra partinë fituese të zgjedhjeve brenda saj. A keni frikë pra që procedurat ose jeni të sigurt në fakt që procedurat që po ndiqen në këtë rast jenë sigurta dhe qeveria e re që mund të krijohet pra do të jetë në rregull me kushtetutën? Tash, sa i përket procedurave kushtetuese, sigurisht mos pari është përgjegjësi e personave kompetent që i udhëheqin procedurat për të mandatu, që të sigurohen që këto janë në përputhje me kushtetutën, po lejnit ju them një gjë. Sistemi jonë politik, parlamentar, mundëson, me të drejtë, edhe vendimi i gjykatës kushtetuese e vitit 2014 e ka bërë të qartë që fituesi relativ i zgjedhjeve e ka të drejtën e pakontestueshme që të provojë të bëjë qeveri. Tash pas emocionit të suksesshëm të votbesimit, jemi me një situatë tjetër. Dhe partitë politike kanë diskrecion. Pas atij votbesimi ndodhin dy gjëra. I pari mund ta bëjë qeverinë. Nëse ai s'mund ta bëjë qeverinë, partitë tjera duhet pyetën, a doën të shkojnë zgjedhje, janë të gatshme të shkojnë zgjedhje apo dëshirojnë të provojnë të bëjnë një shumicë tjetër. Pra çka ose ka vullnet që të bëhet një shumicë tjetër parlamentare, mendoj që janë plotësuar, janë përmbushur kriteret të kushtetuese dhe është qeveri plotësisht legjitime. Detalet tjera procedurale besoj që personat kompetent do t'i Cilë është raporti juaj aktual tashmë me zotin Mustafa, cilë është kryetari i partisë, në anën tjetër ju jeni po vazhdimisht si njëri i afërt i tij. Pra, dikush mendon se zoti Mustafa është kryeminist real i kësaj qeverie, ndërsa ju jeni i deleguar me zotin Mustafa në këtë qeveri. Pra, negociatat me partnerët apo zhvillani ju apo zoti Mustafa, emrat kush do t'i konsideroj emrat ose si më thon pranimin dhe largimin e njerëzve të caktuar nga qeveria? A keni autonomi në këtë pozitë që e keni zoti Huti? Tash në lejëm e thënë, edhe nëse kryetari Mustafa do të ishte kryeminister. Pra, partia është forumi ku duhet të diskutohen këto gjëra. Kryetari Mustafa vazhdon të mbetet kryetari i partisë dhe është përgjegjës për mbarvajtjen e koalicionit. Po unë do të jem kryeminister i qeverisë së Republikës Kosovës, me kompetenca ashtu siç më jep kushtetuta, me një natyrë të punës, sepse njerëzit që kanë punu nga afër me mu, ose që në format ndryshme, njohin e ditë se si punoj. Unë nuk jam person që tentoj të sillem në mënyrë me autoritet për te aspektit njerëzor, ato që jam mundu gjithmonë të bëj, dhe tash të bëj, në veçanti, është të krijojmë një frym të bashkëpunimit të plotë, si një ekip, jo vetëm me partnerët në që jemi në qeverisi, po edhe me opozitën. Garantoj që do të shihni një model krejt tjetër të bërit politik. Jo konfrontues, bashkëpunues dhe llogaridhënës përpara se cilit deputet të Kuvendit të Kosovës. Nuk keni me pa asnjëherë, asnjë lloj kacafytje, as fjalor, jo parlamentar, as prej meje dhe as prej kabinetit. Dëshirojmë të japim një model tjetër të bërit politik, një tregu qytetarve, edhe partive opozitare, që ne jemi kundështar politik këtë proces, por nuk jemi armiq njëri tjetër. Mund të kemi vizionet të ndryshme për politika ekonomike, për politika shëndetësore, për miqësit me shtetet e bashkuara të Amerikës, mund të kemi krejtësisht të ndryshme, por armiq nuk jemi. Kemi një objektiv përfundimtar që është forcimi i shtetit Kosovës dhe ne do të kërkojmë, personalisht do të angazhohem që të krijoj një frymë të tillë mbrenda qeverisë, po edhe mbrenda parlamentit, për aq sa opozita e ardhshme na lejon këtë mundësi të komunikimit, të llogaridhënies, të bashkëpunimit për temat që janë interes. Çfarë do ndodh me vendimet që i ka marrë qeveria Kurti? Pra janë një sër vendime, shkarkime bordësh etj. Çfarë do të veproni ti me ato vendime? Po, do të shohim në ditët e para, do të analizojmë dhe deri në çfarë mase ne duhet ju kthehemi vendimeve të qeverisë në anën e tyre. Pra mund të rishikohen? Sigurisht, nëse ka nevojë ndonjëherë për vendime të rishikohet, do të rishikohet, por ne nuk po shkojmë aty për të rishikuar
vendime, ne po shkojmë një agjend të qartë, sepse në ditën e parë, me njëherë, ne duhet të aktivizohemi 100% për luftimin e pandemisë. Edhe me njëherë të angazhojmë të gjitha kapacitetet. Cili është plani juaj, me qenë se përmendët për pandeminë dhe planin për një këmbje ekonomike? Sigurisht se këto duhet të kemi ku edhe në intervista tjera të diskutojmë, po për pandeminë. A keni një plan, a keni bërë këto ditë, pra, me qenë se është thonë për zyrtarëve të DDK-s që po përgatisim qysh tash, pra, një plan ma detajt, cilat janë masat, pra, shkurtimisht që do t'i merrni ju, cilat besoni që jenë bërë gabim deri tash, ose që ka nevoj me mu plëcu në këtë drejtim? Jënë dy çështje. E para është luftimi pandemisë, dhe tani janë kriju edhe përvoja të vendeve cilat kanë kalu pak më herët se ne për këtë proces, të zonë përvoja e Austrisë, e Gjermanisë, e Italisë tash së fundi, dhe janë bërë dhe protokolle caktuara se si duhet të trajtojmë duke i liru masat një nga një e tjera. Një grup i ekspertëve shëndetësorë i kanë studiu në detale, kanë përgatitur një dokument rreth 10 faqe për hapa që duhet të ndërmarrim ne si shoqëri, si qeveri në muajt e ardhshëm sa përket luftimit të pandemisë, dhe më njëherë pas kësaj mendoj plani për rimbekëmbje ekonomike. Këtu jemi bukur shumë e kemi detajlizuar programin tonë, normalisht do duhet ta diskutojmë edhe me partnerët brenda qeverisë, po edhe me opozitën në kuvend, sepse do jetë një plan që do të kërkojmë mbështetje bukur gjë. Me njëherë ndoshta në javët e para ne duhet i kthejmë me një rishikimin të buxhetit për vitin 2020 për të bërë të mundur atë mbështetjen fillestare që ne duhet të japim bizneseve duke rishikuar buxhetin e vitit 2020 për të krijuar zëra që neve na mundsojmë të bëjmë ato pagesa. I kemi ndarë këtë planin e rimbekëmbjes ekonomike në dy pjesë, në masa që janë afatshkurtra, bazë analizave që kanë bërë ekonomistët tanë, nxjerrën në përfundim që është tepër e nevojshme që ne të ndërhyjmë më një herë në mënyrë që të pamundsojmë daljen e bizneseve nga tregu, edhe shkëputjen e kontratave dhe zinxhirit të prodhuesve në ekonomi. Këto janë të parat, dhe dytë mandej është plani i rimbekëmbjes ekonomike që duhet të jetë një plan 5-vjeçar, po me fokus këtë vit edhe vitin e ardhshëm. Jemi duke punuar shumë që të shohim se si mund të mobilizojmë të gjitha burimet financiare, të brendshme edhe të jashtme për të kaluar me sa më pak kosto këtë Zoti Kurti, këtë situatë. Statistikat po tregojnë që ne mund të kemi rreth spaku 5% në rënje ekonomike, që nën kupton një injeksion financiar se paku sa 5% në vlerës e GDP-së së vendit. Po unë jam me besim të plotë dhe nga komunikimin që kem pas me plot partnerë ndërkombëtar që do t'i kemi në krah. Në këta... Aje që ka duke që nuk do t'a keni në krah është pjesa opozitës që tash do t'jetë. Pra, Zoti Kurti deklaroj sonte që aje nuk mund t'i kontrolloj edhe protestat nëse dalin protesta. Pra, si do t'përbondin ju? Ju keni qenë kandidat për kryeministër, Zoti Huti, një ku, mirë po sigurisht që nuk e keni prit që do t'zilin kryeministër në këso rëthona. Kjo kushtimisht me thonë ma shumë sa dhurat duke t'hakmarje në kuptime në opozitës që tash jeni. Pra, cili do t'jetë qasja juj nëse do t'ket njerëz në rrugë që e kundërshtojnë zjedhen e juaj? Po, ne sigurisht do të ndjekim procedurat kushtetuese dhe për të themelu qeverinë edhe për të funksionu më tutje. Tash, si e liatyre në organizim protestave tjera, unë krejtë që farë mund të themë është t'i lusë dhe t'ju kërkoj që farë do forme protestës tjetë brenda kornizave të shprejhjes paknasis në formë demokratikë. Ka që është drejtë tyre, pra që kohë së silën në brenda një kodi elementar të sjelljes edhe të shprehjes së partnerësisë. Më besoj që duhet të maturojmë si shoqëri sa i përket të ndryshime politike që mund të ndodhin. Ne kemi pas një koalicion, nuk ka funksionuar ai koalicion, mbi 2/3 e përfaqësuesve të qytetarëve, mbi 2/3, nuk është vetëm 50% plus një, 2/3, mbi 2/3 e përfaqësuesve qytetarëve janë për një qeveri tre dhe një shumicë tani më është krijuar. Besoj që është obligim i të gjithëve
që të përfilin këtë vullnet politik të qytetarëve. Ky është vullneti politik i përfaqësuesve të sovranit. Pra, është folë shpesh edhe këto ditë, si për protesta, si për mos lëshim zyreve, sot të kemi një vendim të qeverisë, pra, për kundër, pra, se ishte një sugjerimi policisë që mos të heken ato rrethojat e objektit të qeverisë, pra, duket një atmosferë, ose ndini ju, që keni një pesh, pra, të modhe dhe një situatë cila mund të vjen shpreje dhe që pra dhe mund dalë për kontrolin situata, të pos parasysh pandemin, grumullimin e njerëzve, protestat e tjere tjere, që gjitha këto pra në një mënyrë ose në tjetër, edhe jënë thonë, edhe bilajnë për më nënkoptu që do t'jenë aksionet e vetë vendosjes nëse pra do të krijohet një shumicë e re parlamentare cilën nuk është pjesë vetë vendosja. Atë që thash ma herët, Leo, nëse më Leon me përsërit prapë, duhet të mësohemi të respektojmë rregullat kushtetuese dhe demokratike të funksionimit të sistemit tonë politik. Është obligim, nuk është diskrecion, është obligim i joni, i se cili prej neve që jemi në politik, të respektojmë të drejten kushtetuese dhe rendin politik që kemi në fuqi. Kanë të drejtë të protestojnë, pra që kosa qëndrojnë mrapa me brenda kriterëve dhe mënyrë se sjellës dhe të shprejhjes së pak nacisë. Në që se jemi ka fundit, pytje të fundit, a besoni se e kini një kohezion mrena lidhjes demokratike të Kosovës, pra të posë për asysh kundështimin e zonjës Vjosa Osmani, po edhe një farë hezitimi dhe disa figurat tjera. Besoni pra që egziston kohezioni që në njërë që ajo që edhe në këtë studio, pra analistët që ishin, pra thonë që LDK-ja mund të ketë ramje, mund të dëmtohet LDK-ja, pra në një situatë e tillë e tjerë e tjerë. A besoni që e keni LDK-n kuptimin, pra në kohezion të bashkum, që këto veprime që për ndërmerë struktura, pra për i kryesisë e këshillit të përgjithshëm të saj, jenë të drejta? Nuk ka masë një dyshim në drejtim. Sigurisht që ka njerës që nuk ka disa prej zyrtarëve të lartë e LDK-së që e kanë ndajnë opinionin e tyre lidhur me këto zhvillimi. Por shumica dërmuese e strukturave të LDK-së mbështesin këtë qëndrim që ka LDK-ja, që vendit i duhet një qeveri e re me orientim pro-evropian, që unë miqësit, një jam i kënaqur edhe me koalicionin që kemi ndërtu, edhe me harmonizimin e shpejt që kemi bërë të parimeve të qeverisjes, dhe jam i bindur që në javë të parë, në muajt e parë, do të bindëm edhe të tjerë që kjo ka qenë zgjidhja më mirë në momentin kohor në cilin jemi. A ka ditë se kur do të jetë votimi i qeverisë, apo ende s'është caktuar? Besoj është çështje ditësh, sa po ti finalizojmë marrëveshjet me gjithë partnerët e koalicionit. Për të këtë do të jetë në opozitë? Petro ka do tjetë në oposit, dhe vetë vendosit do tjetë në oposit. A kini numrat në këtë koalicion, përshak se shpesh të duhet pra që ka rrjedhje, dhe që a jenë fix, pra a i ka ashtë, pra a jenë numrat e mjaftushëm për me kriju një shumicë rej parlamentarë? Janë mëset mjaftushëm për një shumicë, sepse ju dini që, pra numra ka të mjaftushëm për të themelu qeverin, po ju dini të përvojnë për qeveritve të kaluara. Numrat në koalicionin qeveris nuk e sigurojnë kohezionin edhe funksionimin normal të qeveris. Funksionimin normal të qeveris e siguron një kryeministrë që është si zotë shpije që i afron gjitha palët edhe një bashkëpunim korekt në mes të partive politike, në mes partnerve që janë pjesë të ati koalicion. Ky është roli në këtë qeveri që të afroj gjithë ministrat, të kemi një komunikim të intenziv me partnerët e koalicionit, me partit politike, sepse na duhet mbështetja e plot. Sepse është qeveri pak ma specifike se sa qeverit e tjera. Të zonë, kryetari i LDK-s, zoti Mustafa, nuk është pjesë e qeveris. Jam unë. Unë duhet a kemë mbështetjen e plot të LDK-s si kryeministri e vendi bashkë me ekipin tjerë të ministrave prej LDK-s. Një të nxha, më është siguru sot në takimin që kemë pasë edhe nga partnerët e tjerë të koalicionit. Dhe roli im dhe jetë ky, që ne të sigurojmë zbatimin e një programi intenziv
probleme këmbje ekonomike, konsolidimi, rikonsolidimi i partneriteteve ndërkombëtare, ndërkohë që krijimi aty mbajtja dhe fuqizimi i kohezionit brenda koalicionit qeverisë me partitë e koalicionit dhe një komunikim krejt tjetër, shumë më i afërt, më njerëzor, me një gjuhë tjetër me krejt opozitën përfshi edhe lëvizjen në vetëvendosje. Zotë Joti, ju falenderoj shumë që keni qenë sonte me ne në presim. Faleminderit shumë për ftesën. Shikues ndërum, kena bisedu me zotin Abdullah Hoti, tashmë i mandatuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës për kryeministër tashëm. Bashkëshije me Semrau, natën e mirë.